shumë figurat e rëndësishme maskullore në jetën time. Duke filluar nga babai im, I cili është babai më I mirë në botë, dhe jam shumë e lumtur që e kam ende dhe uroj që vazhdoj ta kem për shumë kohë. Është bashkëshorti im Bexheti që e dua shumë. Janë dy djemtë e mi, dy sytë e mi. Është vllai im Altini, që e kam vetëm një. Sa shumë djemtë të mirë në jetën tënde. Është edhe Hysniu, xhaxha im, kolegu dhe xhaxha im. ose vllai im, siç dëshirojnë ose siç më quajnë shpesh të gjithë njerëzit që njoh vllai, vllai jot bashkë me vllain. Dua të them që figura maskullore në jetën e një femre është shumë e rëndësishme. Ndikon që ajo të ndjehet e mbrojtur, të ndjehet e respektuar, e dashuruar, e vlerësuar. Dhe duke pasur këto karakteristika, meshkuj me këto karakteristika pranë vetes, atëherë ajo bëhet e fortë.